Ngritja e flamurit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës pranë shtatorës së ish presidentit amerikan Bill Clinton, kishte qenë motivim i fuqishëm për Musli Pirkuçin nga Opoja, që të vinë në kryeqendër dhe të jetë pjesë e këtij ceremoniali. Për të, pavarësia e Shteteve të Bashkuara është njësoj sikur pavarësia e Kosovës. Ai thotë se Amerika është aleatja më e fortë, më e mirë dhe aleatja e përjetshme e Kosovës. Festën e pavarësisë së Amerikës, kryesisht për mendimin tim, e festojmë sikurse pavarësinë e Kosovës. Nga se shëbëati kemi alat matë fort, alat matë mirë, alat tradicional edhe të përjetëshëm. Iniciatori këti aktiviteti ishte shoqata të miqtë Amerikës. Sekretari Agim Recepi tha se me këtë veprim dëshirojnë të dërgojnë një mesazh popullit dhe institucioneve amerikane, se populli Kosovës është mirënjohës së Shteteve të Bashkuara për të mirat që i kanë bërë popullit kosovar. Shoqatet cila ka për mision e vetë rrujtjen dhe avancimin e misisë Kosovë-Shoba, apo më gjensisht misisë shqiptare-amerikane. Një misi e krijuar me shumë mund, me shumë gjak, me shumë sakrifica, dhe misi që ka nevoj me u përpunu dhe me u avancu në të armën, sepse jemi dëshmitar që armiqët tonë punojnë fuqishëm në lobim ose kundra intereseve të Kosovës. Me një veprim të tillë, ne dhe institucionet e Kosovës, në këtë rast garda ceremoniale e FSG-s me ngritjen e këtij flamuri, e të bënin një veprim të fuqishëm, i dërgoj mesazhe popullit dhe institucioneve amerikane se ne populli i Kosovës jemi dëshmitar, jemi mirënjohës për veprimet që keni bën ndaj neve, edhe se do të jemi për jetën më të falënderues. Recepi tha se me këtë veprim dëshirojnë të dërgojnë një mesazh që populli i Kosovës meriton një përkrahje të tillë si ekonomike ashtu edhe ushtarake. Njëkohësisht me një veprim të tillë dëshirojmë të dërgojmë mesazh që kemi merituar. Më vepru për intereseve tona dhe se e meritojmë edhe në tarmen, edhe ma fuqishëm e punu, edhe me na përkra, sigur se deri më sot. Jo vetëm në aspektin ekonomik, po edhe në aspektin politik, në aspektin ushtarak, në aspektin arsimor, si dhe në gjitha format që deri më sot që kanë vepru. Ky aktivitet i shoqatës së miqtë të Amerikës u organizua për nder të përvjetorit e 221 të deklaratës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës.